Kryetarës të dhomave të specializuara e Katerina Trëndafilova nuk i bënd të fort për protesta kondër saj, tërisa jo po zhvillon të takime gazetare për facuës të shoqërisë civile. Në një konferencë të gjatë për media Trëndafilova foli për punën e gjyqtarve të specialës, duke thënë se ata u nga ligje dhe nuk kam presion apo ndërhyrje nuk ka pasur as njëherë presion në dërhyrje në atët që ne bëjmë. Ne udhichemi nga ligji dhe nga faktet e qështjes, ka që dhe këto e pohoj për të gjithë kolegët, për të gjithë gjyçtarët, unë nuk po imbroj ata. Ju duhet të jeni të sigur që unë jam shumë e vëmendshme kur vëzhgoj, sepse është interesante për mua. Êshtë rëndësishme kur t'ju takoj, është mirë të kem përgjigje bazuar në përshtypjën time personale se si zhvillohet si seansa, për këto jam absolutisht plotësisht e sigur se nuk ka as ndërhyrje, ji e sigur për këto. Ma tja e theksoj se kjo gjukat mund të shqiptoj edhe dënime me burgim të përjetëshëm. Gjukata mund të shqiptoj dënime me burgim të përjetëshëm, gjukat si të mbështete në kodin penal të Kosovës dhe mund të marrin në konsiderat. Moteja jo ka folur edhe për ndërpririn e vizitave për i shkrerët e uqëkës ashimta që ka driveselje e regjepselimi. Tek sa shtoj se gjyshtarët e dhomave të specializuara nuk do të komprometojnë as njëherë zbatimin e drejtë ligjit. Ajo që ka ndodhur javën e kaluar me Zotri Thaçin, Zotri Veselin dhe Zotri Selimin, për të cilët është marr vendimi ndërmjetëm nga gjyqtarët, vendimi ndërmjetëm për t'u izoluar dhe gjithashtu për të kufizuar në komunikimin e tyre pa diskutim, absolutisht me avokatet e tyre nuk ka dyshim për këtë dhe me disa familjar, por gjyqtarët dhanë siç thon ata, vendim të ndërmjetëm se sepse donin të marrin një justifikim të duhur, domethënë të siguronin fakte dhe prova nga prokurori specialist që isha me këtë ankesë urgjente, me këtë mocion urgjent, kështu u quajt. Këtoria gjykate speciale deklaroi se do të merret vendim përfundimtar për këtë mocion urgjent. Ajo po ashtu tha se gjyqtarët do të vendosin se kush nga familja ngushtë do të dëshironin që secili nga treta akuzuarit të ketë vizita dhe takime të vazhdueshme. Sa i përket kushtëve, mendoj se kam shpjeguar se trupi gjykues i dytë, për rastin e madh pritet të marr vendim përfundimtar për këtë mocion urgjent të prokurorit për kufizimin e komunikimeve të tre të akuzuarve, të Veseli dhe Selimi. Pas i të marri mendimet e atyre, prokurorit, kryes sekretarit dhe me shumë gjasa të mbrojtjes, naturisht do të shohëm se qëfar do të vendosin, por si qëtash është e do me që takimet më këshillin e tyre nuk mund të kufizohen fare, dhe ky është një takim i lirë pas një monitorim. Kjo është marrëdhënia e shenjtë midis klientit dhe këshilltarit të tij. Tanda Filova nuk la pa komentuar edhe proceset gjyqësore që po zhvillohen në Hagë me tekst të veçantë ak e dhomës së apelit për rastin e Salim Mustafës. Jemi në pritje të akgjykimit të dhomës së apelit, i cili ka të bëjë me dënimin dhe akgjykimin në themel të çështjes, Urdhri i dëmshpërblimit nuk është ankimuar në dhomën e apelit, por me gjithat do të ndikohet varsish se si gjyqtare do të vendosin për krimet të supozuara të kryar për të cilat Mustafa është dënuar nga gjykata themelora. Vizita e të rëndafilovës në Kosovë ndodhi pak dit pas i zyra prokurorit të specializuar. Vendosi të vizitat dhe komunikimet i shkrerve të ushtrisë lirimtare të Kosovës a shimtaci Kadri Veseli dhe Regjep Selimi, të cilët pëmbaj në paraburgim në haksit akuzuar për krimi luftë.